Alo? Alo. Alo, Alo? Mirë mrama. Mirë mrama, kush është? A jeni lodhë, a jeni mirë? Më Mirë, falni, kush a jeti? është Mehdia ato? Kush? Mehdia. Cili Mehdi, more? Urna? Cili Mehdi o burrë? A je grua, burra? Po jo gru. Alo. A po më Alo, alo, dëgjon? po, dëgjoj. A është hoxha ato ai i Vetëvendosjes? Po, bro, që ho, hepja, ho, ho, ho. Fol! Alo. Mirë mrama. A u lodha je mirë, hoxhë? Vallaj mirë, ti qysh je? Mirë, faleminderit. Familja krejt. Ke thirrë dje pa dje, po duke mos ta dhe diçka? Qysh? Mos më ke thirrë dje pa dje diçka, hoxhë? Jo, vallaj, unë jo. Vallaj, hoxhë, se di ti. Unë, ej, unë nuk kam, unë më konë Finlandë, unë somë dhe morë për Finlandë, kush ka thirrë nuk di, se unë thirrë për me nuk je. Hoxhë, Unë as nuk po të ngjobile. Hoxhë, më duket që je adhurus shumë i Albinit e. Po, sha Zoti sa duesh. Si ku me pas bob. Vo, shumë më pëlqejnë këta njerëz që e dojnë, që adhurojnë Albinin. Valla, edhe, unë jam me thonë fjalë kështu, jam me thonë fjalë thonë, po unë e duhet si kur bobën. E, punë tua nuk e di, ti e ej, Shumë atdhetar të e ka këtë. Ti, jo që me thonë, po dhe mu po më thosh ka po flet. Edhe unë shumë e adhuroj Albinin. Valla, edhe pasha Zotin me për to shpirtin e epi. Urna? Unë për to shpirtin e epi. Edhe unë ashtu jam. Fale me nërë shumë për teja. Veç Inshallah vota një se ka mirë. qitë, pa veta e ke qitë votat. Kunë? Vota se ke qitë. Po, e kom një që tu, është i PDK-s, po ata e ka qitë votën. Po jo se qatë ditë ka shku për Finland, Ka po e dalë. votër. Po, s'po thë mu, po. O bac, o le çka man. Shumë më pëlqejnë këta njerëz që e adhurojnë Albinin. Allah e truhet e të boh mahmur, të E ku mundu më gjetun në ty që me pini kafe ma dikuna? Ej, kur të të zema, pe e nesë një milirë. E a kina i numër telefonit? E kam numër telefonit, shënue. Shënue numër. Shënue. 045 Po? 792 792? 10 Mehdi Albini Musa se janë Bajgu, dilinxhi. Shola Bajgush. Shola Bajgorës. E Axhamus, e ndëgjam, e a mundu mu takun Mitrovic me ty apo kën Podujevë? Vallaj, ku të të shpirti jëtë në i kaqëm. O, qa më pëlqejnë këta dëtarë shumë. Vallaj, edhe ti mua po më pëlqe bën Allah e truhet të këfsh. Faleminderit, ej. Edhe ty lueskën të hongë të këfsh. Lueskën të hongë të këfsh. Pa mo shteti me kësi gënjestor, o burra, la ilaha illallah. Po me të Rasulullah. Gabim, qysh ke numrin i punit? Okej, në rregull, faleminderit shumë. E, ka lë mirë, gjumë të më lëbofsh, një fshami për të tonin. Të jarti Finlandës janë? Sonte e marrë pe Finlandë e media këtu në fushë kështu. E ngam, a je këti kësaj dhe në Prishtinë sonte mu taku apo nesra pe lujna? Jo, valla, nesër se unë e sonte pe shtëpinë bajguar flejveç, nesër në sabah, kismet që na bëjë Elisabër Mitrovic jem. Edhe faleminderit shumë të Veç, ilahe ej, illallah, veç, edhe unë të dua shumë, ma bëni tel. Kalo bukur. Edhe Faleminderit takohem shumë, kur, ciao. takohem kur duash, kur të të zemra dol me pim kofe. Hajde, bravo, Faleminderit, bravo. Natën. Natën e mirë, ka lë mirë, përshëndes shumë. Hajde. Natën. Do me thonë, ja, këta Tung, pe, tung. këta të Albinit pe dojnë një tjetrin, a? Numër privat kje valloj, që privat numër. Shke më në kjo? Vallaj në dashni po të bëjnë se Ej. edhe aja rrajt edhe Sadri. kjo rrajt. Valloj pe doj ka Pasha Albin. vetëm me Zoti vana. Sadri. Pasha Zoti pe doj ka Albin. Pasha që numër Zoti Sadri Se se nuk i ngjyrë. tha kjo. Ha, Nuk e ngjyrë se dive, asun s'po tham që e ke një veç, aja e kish pas desht Albinin fort. Ajo, qysh? Ajo. Ajo, ajo, po shtam theke që jetë e ke me Albinin edhe unë të has zemrën, tash edhe tonë. La, la, qështu? Po inshallah se thirr pasit ma lesh kush, a ju. Me rran, ja mu s'u thirr kush. Ju, a? Ja unë nuk jetoj me rran, veç me la ilaha illallah Muhammed A më Rasulullah. po tash ta. Jo, jo, dhe unë e thëm la ilaha illallah Muhammed Ti Rasulullah. thuaj po, më veç mua se disa. se ti shka thujnë. Ja po, Ja, a mo këta kanë thonë sa shumë tash, ku me ditë kush e ka thënë se më po. Po jo, pra. Pasha Po, Zoti ke që më ka dallavërgjia. po shpjetin, Sadri, Ja? unë është tek që traj s'ka ku ka marrë numrin, nuk di, se me ngjyrë nuk e ngjyrë ta. Ha. A të takohet nesër? Po se amo ky Kysh? jo, mos me nënaj sen, ky tha për Albin Kurtin që pe. Qëni? Unë tjetër sens, Sadri. unë s'thash kur Po tjetër ja, ja, sens. s'ka thonë çdo sen. Ja, ja. Po, veç për Sadri. Albin. Veç i e tha Du me Albin kallzu- Kurtin, tha muna me dalë me pi kafe me ty kur që ki mundësi, thash kur ta dhe zemra. Du me kallzu një ndodhi. Ha? Ditën e zgjedhjeve, A? unë e kom vatu për partinë që e ka themeluar Hashim Thaçi. Se i kum hyp kerrit, kum shku n'Vushtrri me Dajarona. Kur jam shku Mitrovicë, në Haxhi Osman Mujën si ka dhe gruja, ma më atë, unë jam konë jashtë, e shkova e pash, edhe një basi Zeneli sharë pi Zvicës, e më dhanë me hongër. Kur hinu me një kafe, besa një burra dhe i përshëndet që ata të ri. 25 djem e qika, o, Basi Maliq, Basi Maliq, ata metën jashtë të prit. Tha Basi Maliq na kënon, thash, kishim gjuni ju me gorë, pse? Thash, se im rrot me një të Mitrovicës një ditë. O, ta sen se kem ty të kem vlo, ty vallohem, tha unë ty në qëtime të kem vlo. Thash, a zotin, folshin kesh për ty. Edhe tha, a i dhënër të ishka djevën fendim, he? Tha, më të qitë kafe s'unë pinë shumë. A bo me të qëti ka 10 euro ka 5. Jo, po, jo, po, 125 euro që mi kanë shti kursin jo kush jam. Edhe zoti dhe orë bereqet, ju që më njëni, po, ju e dini kush mi po, kini bravo, dhënë. po. Vallahi më kanë respektu. Skendera ku në shku. E shatë ishin për Basim Skendera Medea. 20 vjet. Në Glogos Drenicës. E Basim Medea, Basim Medea për ty, ty shatë kanë Ja, thonë. unë e kam të lusum sa drejt. Ty shatë kanë thonë për Basim Maliq. Fol, fol, Jo, dikush lloj, për kur, këta, sen. unë e këti si Kur, tham sen, sa po, drejt sa jam ka zotin. thonë. Këto një për Ata veç me Po pas- me fol keq pu. Po. Vallai keq. Bablak, e çat kanë Mu thonë merr ty? keq. Atë kanë thonë ty na sen se s'po na le Basim Maliq me fol asgjë. O, valloj, unë e jesë me thonë si mas 11 Maliqit këtu, e, se i kesh kë fotografit, kështë thonë, është shpion, shpion i Serbisë. Valloj, as bab, as bab gjysh, as katra gjysh, kurën, jetën, tënë, na shpion, na konë, as këto vjetë që me thonë veç, këto tek të kri vënë, kum, Ja, unë nuk ka zësh, a kam thonë, po me fol vallai folën keq. Kërë, unë në Zveçan kom Edhe unë punu, jam tut kanë mund gjumë Mali, dhe po. shumë gjëtën. në Zveçan kom punu 9 vjetë e gjysë. U qartë, u qartë se të ota me ta fijem, fije krejt, çka bon aty, na thirrën, kur desh, kur deshën ma qitë pej pune, na thirrën, tha, hajde, tha, me nënshkru haqi tu, pasha zote që s'ka bëjmë i zotin, pse e di kur e kom dekën, a që e desha për që më kanë thirrë aty. Shkojshin ren aty, tha tërë reni, tha, qu tha shka? Po, hajta se po shkoj. Kur shkova aty, tu dera aty, kish, ka pas shkije, ka pas shqiptore. Për që më një thirë, tha me nënshkru, ha më bo komunist. Qka, për që ta më thirë thira? Tha, po, thash, pasha zote që ma ka folë me shpirtë, është kurën e kurës, ja. E qka një pëqi erdhe? Ashtë pa më thirë vetë, ashtë ty ben erdha. Se komunist, Sa drejt, as se kom desh këto kur, ndryshojnë. as, as Këto kur, situata as kur ndryshojnë. ty benim konë. Unë nuk jam e përcjell, a kon shpion. E çka a thotë, ka që ndonjë e fjalë të serb, hallkut a unë çka ka nuk po. mundi As ky nuk është, unë ti të kur që në përcjell. Po, Mbi gjithë është Zoti fuqi plot. e vërtet. Ai drejton krejt gjonat. Edhe e sell një njeri që më kontrollon mua. E sell një tjetër që më kontrollon këto. E. E sell një njeri të keq që i gjunizon krejt më të mirë. Sikur sa Albin Kurti këti ka gjunizu më të mirë.